Jemi rikthyer drejt për së drejti, shkurtimisht ju njoh me disa prej zhvillimeve kryesorë. 30 apartamente janë dëmtuar plotësisht në pallatin e kompleksit Arlis, i përfshirë dje pas dite nga flakët. Me lot në sy banorët thonë se u iku mundi i jetës. Flakët nisën në pjesën e jashtme të një biznesi në katin e parë, por ende nuk dihen shkaqet e tij. Report Televizion siguroi pamjet e momentit të nisjes së zjarrit, ndërsa materiali i fasadës, siç tha dhe kreu i zjarfikses të Tiranës, ndihmoi në përhapjen e flakëve. Për ngjarjen reagoi kryeministri Rama, i cili tha se pallati do të rindërtohet nga firma. Prokuroria e posaçme është duke zhvilluar një aksion në Tiranë dhe disa qytete të tjera të vendit për ekzekutimin e 11 masave të sigurisë të lëshuara me vendim të GKK-s me kërkesë të prokurorit Alfred Shehu. Operacioni lidhet me trafikun e drogës dhe krimin e organizuar. Mes emrave për cilët kërkohet arrestimi është edhe biznesmeni Jetmir Pepa, një person me precedent të shumtë penal. Gjykata e posaçme e pranoi kërkesën e Sali Berishës dhe dhëndrit Jamabër Maltezi për të thirrur kryeministin Edi Rama si dëshmitar në gjyqin e procesit Partizani. Rama do thirret për të dëshmuar në cilësinë e ish kreu të Bashkisë së Tiranës. Kërkesa u bë pak ditë më parë, ndërsa ende nuk dihet nëse kreu i qeverisë do të paraqitet për të pyetur për rolin e tij në aferën Partizani. Në gjykatën e posaçme, seanca në themel për kryebashkiakun e Tiranës Erion Veliaj dhe të tjerët nisi me një orë vonesë, pasi drejtoria e përgjithshme e burgjeve nuk zbatoi urdhrin e gjykatës për të njoftuar Veliajin. Prokurori Altin Dumani tha se kjo ndodh për herë të parë dhe kërkoi verifikim sepse burgjet nuk përmbushën detyrimin. Drejtoria e burgjeve urdhëruar të informojë gjykatën për shkaqet e mosnjoftimit të kryebashkiakut. Shtyhet për më 27 prill seanca me kërkesë të SPAK. Mesazhe e bashkimi përcollën përfaqësues të besimeve fetare gjatë mëngjesit të vëllazërimit, mbajtur në vijim të samitit të 4 të diasporës në Tiranë. Ata vënë theksin te harmonia fetare dhe nuk është besimi ai që i përçan shqiptarët, por arroganca dhe mungesa e respektit. Sipas klerikëve, në këtë kohë konfliktesh për botën, Shqipëria përçon mesazhe tolerance. Nga sot, flota e autobusëve është reduktuar me 40% nga numri i mjeteve që ishin në qarkullim më parë dhe kjo ka shkaktuar pritje të gjata dhe fluks të qytetarëve në stacionet urbane të Tiranës. Në një vëzhgim të Report Televizion mëngjesin e sotëm, numri i madh i njerëzve që presin autobusët vëret jo vetëm në zonat periferike të kryeqytetit, por edhe brenda në Tiranë.